Ka nisur një tjetër javë ngjeshur plot me zhvillime, padyshim që fokusin mund ta merrni plot në ekranin e televizionit Ora News, në edicionin qendror të lajmeve. Unë jam Patrik Sadika, i ftoj qendroni me ne titujt kryesor. Qipria dhe SBA marrveshje partneriteti strategjik, John Kerry zbulon se Tirana do të presë në maj samitin e koalicionit anti-ISIS. Qili Lart i Drejtësis do të verifikoj vendimin e gjykatës krimeve të rënda që liroj Arben Froku. Ndojnë Alabani është nga prokuria përgjithshme, aty ku nisi gjithçka dhe na raportoi këtë vendim të ri tash në Qili Lart i Drejtësis. Prokurori italian lëshon alarmi, 1 milion klandestinë janë gati të mësojnë brigjet e Bashkimit Evropian. Reagimet plota rreth situatës në Mesdhenë i sjella Njula Anzaj, pas pak. Nisin ethet për Tiranën, Rion Velia i para Emron Ndroheqi nga posti ministrit javën tjetër, ndërsa Alim Kosova fton koleget mjek që ta mbështesin. Do të kemi Marilda Kasajn për të na përcjell atë çfarë kanë bërë veprimet e para kandidatët e Tiranës. Paradoks shqiptar, intelektualet janë ata që nuk vaksinojnë fëmijët nga frika se mos marrin virusin e autizmit, një shqetësim që do të na përcjell Manjola Hasa në komunikimin e radhës lart. Fokusohemi më njëherë tek zhvillimet kryesore, ashtu siç thash, Ora News është ekran i dur për të marrë zhvillimet më të rëndësishme. Do të jemi padyshim me fokusin që vjen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por që e lidh drejt për drejti Tiranën zyrtare me aksionin e madh ndërkombëtar kundër Shtetit Islamik. Do të jetë Tirana që do të mirëpres ministerialin e vendeve anëtare të NATO-s, cilat janë angazhuar për të luftuar ISIS, ndërkohë që ka pasur mjaft zhvillime pozitive në takimin mes sekretarit amerikan të shtetit John Kerry dhe ministrit e jashtëm shqiptar Ditmir Bushati, ku është nënshkruar edhe një marrëveshje bashkëpunimi strategjik. Ndërkohë Bushati ka zbuluar në zërin e Amerikës se byroja e hetimit është një çështje për cilën qeveria shqiptare do të luftojë për ta vënë në zbatim. Shqipëria do të presë përfaqësuesit e shteteve të koalicionit kundër Shtetit Islamik, ku do të hartohet strategjia për ta luftuar atë. Lajmin e dha sekretari amerikan i Shtetit John Kerry, duke konsideruar mjaft rëndësishëm këtë samit, ndërsa ministri Ditmir Bushati zbuloi se samiti do zhvillohet në maj. It's my pleasure to welcome Foreign Minister Bushati of Albania. Ne mbështesim antarësimin e Shqipërisë të bëjë sa më shpejt që t'jetë mundur, dhe ata janë në rrugën për të bërë gjërat e nevojshme për këtë antarësim. Ne jemi gjithashtu të kënaqur që Shqipëria ka rënë dakord të bëhet mjekpritës e takimit ministerial për luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm. Kjo ka rëndësi për të gjithë, duke patur parasysh njoftimin e tjetër me aktet në të cilat është angazhuar ISIS. Ne po punojmë gjithashtu në përpjekjet e përgjithshme rajonale lidhur me luftën kundër Shtetit Islamik, dhe bashkëpunimi i Shqipërisë si anëtare e koalicionit ka qenë absolutisht i rëndësishëm. Shqipëria do të mirëpres një samit që do zhvillohet në maj. Rësia e samitit të Tiranës ka të bëjë me pjesëmarrjen dhe gamën e gjërë çështjeve që do trajtohen, por edhe me pjesëmarrës cilët nuk do të jenë thjesht politikan apo zyrtar të lartë, por edhe përfaqësues të shoqërive të shoqërisë civile apo përfaqësues të komunitetit fetare nga të gjitha vendet e rajonit dhe më gjërë. Në vizitën e tij në Washington, ministri i jashtëm shqiptar firmosi me zëvendës sekretaren e shtetit Victoria Nuland një deklaratë të përbashkët për partneritetin strategjik mes dy vendeve. Duke u ndalur te aktualiteti në vend, ministri Bushati nga Washingtoni bëri të qartë se qeveria nuk heq dorë nga krijimi i byros hetimit pavarësisht vendimit të kushtetueses. Ne do të gjejmë rrugën e duhur për ta jetësuar këtë strukturë, kuptohet në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese dhe fal mbështetjes teknike që do të marrim nga FBI-ja dhe autoritetet amerikane në këtë drejtim. Në intervistën për zërin e Amerikës, Bushati tha se deklaratat e Ramës për bashkim me Kosovën u nxorën nga konteksti, ndërsa paralajmëroi rrëzimin me votë të dekretit të presidentit për kthimin e ligjit të shërbimit të jashtëm. Por betejë me Shtetin Islamik nuk është vetëm terren aty ku luftohet mes perëndimit dhe ISIS, por edhe në përmjet të asaj çfarë sjell si pasoj. Miliona emigrantë janë gati të dynden drejt rajoneve të Europës, kryesisht në brigjet Italisë, por jo vetëm, të cilat janë tashmë një alarm, një këmban alarmi, një sos që jep mjaft vende, e japin mjaft vende, sidomos Italia që është pika e parë. Anjola Amzaj është duke ndjekur minut pas minutë çdo zhvillim sepse ka reagime mjaft të rëndësishme dhe na thot detajet asaj çfarë po ndodh mes brigjeve afrikane dhe atyre italiane.
Mbroma Njola. Mbroma, Patrik, në fakt është tragjedia më e madhe që ka goditur Mesdheun, bëhet fjalë për më shumë se 900 viktima, mes tyre 200 gra dhe 50 fëmijë. Ndërkaq, alarmi më i fundit vjen nga prokurori i Palermos, i cili deklaron se më shumë se 1 milion emigrantë ndodhen aktualisht në brigjet e Libis, gati për të hyrë në portat e Perëndimit. Por tragjedia ka dhënë alarmin jo vetëm në Itali, por edhe në të gjithë Europën. Ishte kryeministri italian ai që kërkoi ndihmë nga Europa, duke thënë stop, mjafton me kaq, tashmë duhet ndërhyrje. Ka marrë mbështetje gjithashtu edhe nga Merkel, nga Kamerun, nga gjithë liderët europian, por nuk ka masat me njerësh. Për megjithatë, sot u mbajti edhe takimi ministrave të jashtëm dhe të brendshëm, kryesuar nga Federica Mogherini, e cila pas takimit deklaroi se ka një plan për 10 pikash ku do të ndërhyhet pra për krizën e emigrantëve. Ndërkohë gjithashtu Donald Tusk, presidenti i Këshillit Bashkimit Evropian, deklaroi se këtë të njëjtën do të mbahet edhe samiti i jashtëzakonshëm në Bashkimin Evropian, ku ka konfirmuar prezencën e tij edhe Kamerun. Ka shumë detaje të reja të tjera, të cilat ju një kronika. Tragjedia më e madhe në Mesdhe, mbi 900 viktima, 27 të mbijetuar dhe kaos në politikën e Unionit Evropian. 24 trupat e parë të pajetë mbërritën në portin e Valetas në Malt, ndërkohë që në ishull zbarkuan edhe të mbijetuarit. Prokurori i Katanias, Giovanni Salvi, tha se të mbijetuarit janë vetëm meshkuj, kurse një dëshmitar pohoi se në bordin e anijes ishin 200 gra dhe 50 fëmijë. Teksa operacionit në det vjojnë, prokurori Palermos, Maurizio Scalia, jep alarmin sos. Në brigjet libiane janë 1 milion emigrantë në pritje për të nisur drejt vendeve europiane. Tragjedia ka tronditur qeverinë italiane dhe drejtuesit europian. Mjaft, stop dhe Europa duhet të reagojë. Janë këto fjalët e kryeministrit italian Matteo Renzi dhe kolegëve të tij, ndërkohë që të njëjtën mbahet samiti i jashtëzakonshëm i Bashkimit Evropian. Donald Tusk, presidenti i Këshillit të BE-s, njoftoi mbajtjen e samitit, duke u shprehur se duhet të shpëtojmë jetët e njerëzve. Pas takimit me ministrat e jashtëm dhe atyre të brendshëm të Bashkimit Evropian, shefja për politikë të jashtme Federica Mogherini deklaroi se do të merren masa për përballimin e emigracionit palishëm në Europë. Ajo tha se do të punohet për të gjetur një zgjidhje të përbashkët, duke nënvizuar se është përgjegjësi e Europës të parandalojë tragjedi të tilla. Ndërkaq, liderë europian kanë shprehur mbështetje për kryeministrin Renzi. Italia nuk është e vetme, ka deklaruar kancelarja gjermane Angela Merkel nëpërmjet zëdhënësit të saj. Duhet të luftojmë që këta njerëz të gjejnë perspektivë në vendet e tyre dhe ne duhet të marrim masa afatgjata. Kurse kryeministri britanik David Cameron është shkëputur nga fushata elektorale për të shprehur mbështetje Italisë dhe të njëjtën do të jetë prezant në samitin e jashtëzakonshëm të BE-s. Sekretari i përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon u ka kërkuar vendeve të tjera europiane të ndihmojnë Italinë dhe Greqinë. Edhe kjo e fundit u godit sot nga tragjedia detare, ku 90 persona u shpëtuan dhe besohet se 100 të tjerë kanë humbur jetën. 8000 euro për të humbur jetën, duket ky fati tragjik i të gjithë emigrantëve. Prokurorët italian kanë zbuluar se trafikantët u kërkojnë emigrantëve 5000 dollar për të kaluar shkretëtirën e Saharas, 1500 për të kaluar detin nga Libia për në Itali, 400 euro për lejet e qëndrimit falso dhe 1500 euro të tjera për të mbërritur në shtetet veriore të kontinentit. Shqetësimin për situatën në Mesdhe ka shprehur dhe kreu kuvendit të Shqipërisë Ilir Meta, i cili ndodhet në Romë në takimin e kryeparlamentarëve të vendeve të Bashkimit Evropian, ku Shqipëria merr pjesë për herë të parë. Për kryetarin e parlamentit shqiptar Ilir Meta, tragjeditë e klandestinëve në brigjet e Mesdheut janë një këmban alarmi për Bashkimin Evropian, ndërsa përfaqësoi Shqipërinë për herë të parë në takimin e kryetarëve të parlamenteve të BE-s. Të mbajtur në Itali, Meta kërkoi më shumë bashkëpunim për të ndalur këtë veprimtari kriminale. La peggior tragedia che sia mai accaduta nel Mediterraneo e ci induce a rafforzare la nostra azione comune. Tragedia më e keqe e emigracionit që ka ndodhur këtë javë në Mesdhe është një këmban e tmerrshëm alarmi, e cila duhet të nxjisë vendet anëtare të Bashkimit Evropian të forcojnë veprimin e tyre të përbashkët. Dhe përballë kësaj situate, kryeparlamentari shqiptar ka apeluar Bashkimin Evropian për përshpejtimin e proceseve integruese. Azioni criminali in questi corridoi, quindi dobbiamo rafforzare. Me taktikat e emigracionit të palishëm, aktivitetet kriminale të organizuara e ndërkufitare dhe korrupsionin që po zgjerohen çdo vit, ne në Europën juglindore si një zonë tranziti për në korridoret e mëdha europiane, mendojmë që duhet ta përshpejtojmë rrugëtimin e integrimit tonë europian. Nga ana tjetër, partnerët tanë të Bashkimit Evropian duhet të sigurohen që ky projekt të mos ngadalësohet dhe të rezistojë tundimeve ekstremiste. Gjatë vizitës zyrtare në Rom, kreu i kuvendit Ilir Meta ishte i shoqëruar nga deputet të kuvendit të Shqipërisë, Blendi Klosi dhe Fatmir Toçi, ndërsa do të pritet në takime nga zyrtar të lartë të vendas.
Vdasim tani për një vendim mjaft të diskutuar të gjykatës së krimeve të rënda, ajo për Arben Frokun, i akuzuar për vrasjen e komisarit Lamajt, por që gjykata e shpallit pa fajshëm. Tham se do të ketë një hetim tashmë një verifikim nga ana e Këshillit lajë drejtësisë, por detajet na i sjell në komunikimin live kolege Anduena Labani. Mirëmbrëma Anduena. Mirëmbrëma Patrick. Është vërtet. Duket sikur trupi gjykues të krimeve të rënda, i cili ka dhënë pafajësi për Arben Frokun, nuk do të ketë shqetësi për ta. Dersa sot në prokurinë e përgjithshme ka mbërritur një reagim i përgjigjes një kërkese mjaft diskrete të mbajtur nga organi akuzës në lidhje me vendimin e pafajësisë për Arben Frokun të akuzuar që prej 2 vitesh për vrasjen e komisarit Dritan Lamajt. Përgjigja ka qenë pas një jave, në mënyrë shumë diskrete prokurori i përgjithshëm ka dërguar një kërkesë Këshillit lartë drejtësisë për të marrë në konsiderat vendimin që kjo gjykatë dha për pafajsin, duke si pas prokurorve ka shumë argumenta cilat gjykata i kalon jashtë argumentimit dhe vendimit gjyqësor, ndaj duhen patur parasysh. Nuk është mjaftuar prokuroria vetëm me kërkesën për apelim në gjykatën e apelit në krimet e rënda, por ka kërkuar edhe më tej një investigim dhe një hetim të mirëfillt të argumentave ligjore që gjyqtari i çështjes Dritan Alluni, kryetari i seancës, ka mbajtur parasysh përpara se të shprehet me vendimin për formën e prerë në gjykatën shkallës parë në lidhje me pafajsinë e Arben Frokut. Ka shumë i akuzuar në prova që gjykata dhe prokuroria e krimeve të rënda ka dërguar në apel, bëhet fjalë për dëshmi dhe dëshmitar okular të mbrojtur tashmë nga drejtësia dhe mendohet që do kemi surpriza në apel. Duhet të presim dhe të shikojmë. Por gjithsesi një betejë, Patrik, dua të shtoj vetëm diçka edhe për opinionin publik. Një betejë ligjore mes gjykatës dhe prokurorisë do të kemi nesër në gjykatën e lartë, ku pritet që kjo gjykatë marrë një kërkesë në shqyrtim të avokatëve të Tomdoshit, deputetit Shkodran, i cili do të kërkojë një rivlerësim dhe një ndryshim të masës së arrestit nga ajo shtëpiak në Liri. Verdikti i gjykatës së krimeve të rënda për pafajsinë e Arben Frokut do të verifikohet. Të martën e shkuar, një kërkesë e prokurorisë së përgjithshme ka mbërritur në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, një javë pas ankimit të prokurorisë. Ky këshill ka vendosur të nisë verifikimin për vendimin e gjykatës së krimeve të rënda ndaj Arben Frokut. KLD ka konsideruar kërkesën e prokurorisë së përgjithshme të argumentuar për të verifikuar vendimin e gjykatës së krimeve të rënda. Do të shqyrtojmë kërkesën për pafajsinë e Arben Frokut. Ky vendim ka vend për verifikimin e ankesës së prokurorisë për Arben Frokun, thuhet në njoftimin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Më 3 prill 2015, gjykata e krimeve të rënda hodhi poshtë pretendencën për deklarimin fajtor të Arben Frokut për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamajt dhe dënimin e tij me burgim të përjetshëm, duke shpallur të pafajshëm. Nga ana e saj, prokuroria ka apeluar vendimin. Kërkesa për apelimin e vendimit është bazuar në 2 dëshmi të rëndësishme, që sipas prokurorisë vërtetojnë akuzën e ngritur ndaj Arben Frokut. Dëshmitari i mbrojtur dhe një çift që pretendon se ka parë vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamajt janë prova që paraqet akuza mbi bazën e të cilave prokuroria kërkon dënimin me burgim të përjetshëm për Arben Frokun, që la pak ditë më parë qelit e para burgimit. Një zhvillim i rëndësishëm në këtë çështje është dhe zhdukja e një prej dëshmitarëve të akuzës, Ylli Memia, ish gardisti që dëshmoi për llogaritë e hetimit mbi vrasjen e komisarit Dritan Lamajt, nuk është paraqitur në procesin penal në gjykatën e Tiranës, ku akuzohet për dëshmi të rreme. Stafuka është personi i dytë i cili është zhdukur pasi rezulton se ishte autori i vjedhjes së makinës me të cilën është kryer vrasja e komisarit Dritan Lamajt. Erjon Veliaj ka mbledhur në mesakt për erë të fundit të këshillin komtar të punës, duke qënë edhe minister për këtë linjë. Kjo pasi i ka thënë se të enjtën do të mbyllë pra edhe se përket pikërisht detyres e ti në postin ministror dhe do t'i përkushtohet tërsisht kandidimit për Tiranës, me që është zgjedhur edhe nga e majta në kryeqytet. Kandidati ynë i Aleancës për Shqipërinë Evropiane në Bashkinë e Tiranës dhe Erjon Veliaj. Faleminderit. Erjon Veliaj i zyrtarizuar si kandidat i Bashkisë së Tiranës pak ditë më parë, do të lërë javën e ardhshme detyrën e tij si ministër, edhe pse ka kohë deri më 2 maj si pas zyrtar për të dhënë dorëheqje. Ministri Veliaj tha se kjo është mbledhja e fundit e Këshillit Kombëtar të Punës. Duke qenë se mbledhja tjetër do të jetë me një ministër ose ministre të re, do doja shumë që të kishim në rregull të gjithë punën e Këshillit Kombëtar dhe pastaj të vazhdon të stafeta aty ku është lënë, dhe kështu do të bëjë ndoshta këtë javë deri javën tjetër kur do të paraqes dorëheqjen kryeministit dhe qeverisë për të siguruar që të gjithë temat dhe të gjithë punët që kanë nisur të kenë përfunduar dhe të gjithë dosjet të jenë gati
për kolegun që do pasoj. Ministri Rion Velia ka marrë pjesë në mbledhjen e kësaj të hënë të grupit parlamentar socialist. Në përfundim të tij, Velia ka marrë mbështetjen e ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Zoti Velia për Tiranë. Pas ka diskutim. U zgjidhe duhur me së gjithë? Sigurisht, absolutisht. Ndërkohë, kandidati tjetër i demokratëve, Alim Kosova, e ka nisur nga të vetët kërkesën e parë për votën e 21 qeshorit. Marilda Kasa e ndoqi kandidatin e Partisë Demokratike për Tiranën gjatë një takimi me kolegët e tij mjek. Mirëmbrëma Marilda. Mirëmbrëma Patrik. Pak ditë pas zyrtarizimit të kandidaturës nga radhët e Partisë Demokratike për kreun e Bashkisë së Tiranës, zoti Alim Kosova ka mbledhur bluzat e bardha gjatë një takimi që ka zhvilluar pas ditën e sotme. Më shumë se sa një takim rutinë, ka qenë një takim mes miqsh, mes kolegësh, për të kërkuar këtyre të fundit mbështetjen për betejën e madhe elektorale të 21 qeshorit për kreun e Bashkisë së Kryeqytetit. Duke qenë se edhe zoti Kosova vjen nga radhët e mjekësisë, kujtojmë tu që ka qenë edhe drejtuesi një prej maternitetëve më të rëndësishme në vend si ai i mbretëreshës Geraldin, apo edhe ministër i shëndetësisë për ndonse edhe për pak muaj. Gjatë takimit, pas takimit duhet thënë, zoti Halimi ka zgjedhur të qëndrojë heshtur para kamerave, ndërkohë që ka dëgjuar me endje atë çfarë kanë thënë kolegët e tij. Ja si kanë vlerësuar figurën e zotit Kosova kolegët. Në kuadër të fushatës për zgjedhjet lokale, kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Alim Kosova, ka zhvilluar një takim me bluzat e bardha. Kosova ka kërkuar mbështetjen e kolegëve të tij mjek për ta nxjerrë fitues në zgjedhjet e 21 qershorit. Pas takimit që zgjati rreth 20 minuta, vetë kolegët pranuan se do të jenë krah Kosovës në zgjedhjet e 21 qershorit, duke e konsideruar të duhurin për të shërbyer kryeqytetit. Jemi të kënaqur që një kolegi yni, një mjek me një emër shumë të mirë, profesional, po ashtu edhe të suksesshëm nga pikpamja organizative dhe drejtuese, të përfaqësoj të gjithë qytetarët e Tiranës. Besoj shumë që me moshën e tij, eksperiencën e tij të madhe, vjen këtë radhë si një kandidat për drejtimin e Bashkisë Tiranës. Besoj jo për t'ju kërkuar ato çfarë ka bërë për to, por për të dhënë edhe më shumë për qytetin dhe për qytetarët e tij. Halim Kosova nga radhët e mjekësisë është kandidatura e Partisë Demokratike për zgjedhjet vendore të 21 qershorit, të cilin kryetari i Partisë Demokratike Luizin Basha dhe ish kryeministri Berisha e kanë cilësuar si kandidatin e duhur dhe të merituar për Bashkinë e Tiranës. Në fakt, kryeministri Berisha ka qenë mjaft i ashpër sa i përket një çështje që është kthyer në shqetësim kombëtar në drejtim të qeverisë, bëhet fjalë për eksodin e shqiptarëve, ka bërë thirrje atyre mos të largohen nga vendi, ndërkohë që nuk ka kursyer kritikat edhe për çështjet që kanë të bëjnë me projektet e Bankës Botërore dhe ka kërkuar një riformatim të pozicionit të këtij institucioni në Shqipëri. Eksodi i shqiptarëve drejt Bashkimit Evropian është tragjedia që kryeministri Edi Rama u bëri dhuratë shqiptarve. Ish kryeministri Sali Berisha ka drejtuar gishtin nga qeveria për braktisjen e madhe që shqiptarët po i bëjnë vendit. Dramën e tij të brendshme psiqike, si gjenerator i skeqes, negativitetin e tij e shndron me çdo kush në dramë të tjerëve. Megjithatë Berisha i bëri thirrje qytetarëve të mos braktisin vendin, pasi shanset për azil janë zero. Me këtë largim dhe kërkesë për azil politik, ju vinin rrezik real serioz arritjen ndofta ndër më madhore të jetës sonë, lirin e lëvizjeve, heqjen e vizave. Nda ju ftoj të qëndroni dhe bashkërisht të bëjmë gjithçka për të larguar Edi Ramën dhe qeverinë e tij tek zotëve, gjenerator çdo ditë i papunësisë, mjerimit, terrorit, pasigurisë me politikat dhe qëndrimet e tij. Ish kryeministri Berisha ka akuzuar dhe dy institucionet ndërkombëtare financiare, Bankën Botërore dhe Fondin Monetar, duke i kërkuar që të rishikojnë marrëveshjet me qeverinë. Ata pranuan buxhetin e grops. Buxheti i cili rriti pa asnjë shkak borxhin publik nga 62 në 73 ose 4%. Kjo politikë kërkon një rishqyrtim, por në veçantë Banka Botërore. Banka Botërore nga 820 milionë dollar borx në mënyrën më të papranueshme. Mbi 420 milionë i ka mbështetur buxheti. Dhe jo projekte për qytetarët shqiptar.
dhe jo projekte për të luftuar varfrin gjyëtarve shqiptar. Pra janë para që ipën për të majtë kam një regjim kleptokratik. Por në një reagim për Ora News, Banka Botërore thekson se në bazë të rregullave, nuk lëvrohet asnjë fond pa pasur një projekt konkret, si dhe vendosen disa parakushte të cilat duhet të plotësohen për të lëvruar fondet për investime apo UA. Duke u ndalur tek aktualiteti politik, zgjedhjet e 21 qershorit, ish-kreu demokrat vlerësoi lart Alim Kosovën, duke e cilësuar si kandidatur fituese. Vlerësoi si një kandidat të fitores. Alim Kosova është një mjek i shquar me reputacion të gjithanshëm të pakontestueshëm. Ish-kryeministri Sali Berisha i bëri thirrje majorancës që të mos tentoj të vjedh apo blej vota, pasi sipas tij do ta lërë vendin pas zgjedhje. Federata Europiane e Konsujve të Nderit ka zgjedhur Tiranën, pra Shqipërinë, për të zhvilluar asamblenë e saj dhe ka kërkuar sigurisht një marrëdhënie shumë herë më të madhe me gjithë konsujt shqiptar, që është padyshim një prej prioriteteve edhe të kreut të shoqatës së konsujve, zoti Tylli Ndroqi. Tirana është bërë mikpritës e mbledhjes së bordit drejtues të Federatës Europiane të Konsujve të Nderit, vetëm pak muaj pasi shoqata e Konsujve të Nderit në Shqipëri u bë antare me të drejta të plota e këtij organizmi. Federata Europiane ka zgjedhur pikërisht vendin tonë për të mbajtur një prej mbledhjeve më të rëndësishme të saj, mbledhje në të cilin bordi drejtues vendos piketat kryesore të veprimtarisë së saj. Pas mbledhjes së bordit, Konsujt Europian zhvilluan një darkë pune me antarë të shoqatës së konsujve të nderit në Shqipëri, ku u hodhën edhe urat e bashkëpunimit mes konsujve në Shqipëri dhe atyre Europian, një bashkëpunim të cilin që në nisje, presidenti i Federatës Europiane të Konsujve të Nderit, Wolfgang Breitenhaler, e çmoi si frutdhënës. Last year, on the occasion of our General Assembly in Vienna, vitin e shkuar në asamblenë përgjithshme në Vienë, shoqata e konsujve të nderit në Shqipëri u pranua si antare me të drejta të plota në Federatën Europiane të Konsujve. Ne jemi shumë krenar për këtë. Jemi bindur se bashkëpunimi mes federatës sonë dhe shoqatës së konsujve në Shqipëri do të jetë shumë frytëdhënës dhe kam besim se në udhëheqjen e presidentit Ndroqi, shoqata do të arrijë të përmbush objektivat e saj. Antarët e Federatës Europiane janë shumë të kënaqur për vlerësimin që qeveria shqiptare dhe veçanërisht Ministria e Jashtme i jep për konsujt e nderit në Shqipëri. Ne në nivel europian përpiqemi dhe kërkojmë që konsujt të jenë sa më të respektuar. Në të njëjtën linjë edhe presidenti i shoqatës së konsujve të nderit në Shqipëri, Ylli Ndroqi, i cili shprehu angazhimin e konsujve shqiptar për forcim të bashkëpunimit me këtë asociacion europian në nivel diplomatik, ekonomik dhe më gjerë. Ky është një hap i rëndësishëm që shoqata jon brenda një viti arriti të bëjë realitet një bashkëpunim me të vërtet interesant mes dy shoqatave tona. Roli i konsujve të nderit në Shqipëri ka qenë shumë i rëndësishëm, sidomos këto vitet e fundit. Ministri i Transporteve Edmond Hagjinasto dhe njëherësh ish numri një i diplomacisë shqiptare kërkoi mbështetjen e konsujve europian në rrugtimin e vendit tonë drejt BE-s. Historic dinner, I would say, because I understand this is a... Jam shumë i lumtur që ndodhem në këtë mbrëmje historike, do të thoja, pasi kjo është hera e parë që Federata Europiane e Konsujve mblidhet në Shqipëri dhe besoj që kjo realizohet fal zotit Ndroqi, që është shumë aktiv dhe po përpiqet të përdorë të gjithë potencialin e tij për këtë rrjet të njerëzve të nderuar, jo vetëm konsujve të nderuar, që mund të bëjnë shumë më tepër për marrëdhëniet bilaterale. Shqipëria ka nevojë për miq të mirë, ne jemi një vend i vogël, kemi ambicien për t'u bashkuar Europës dhe mendoj se kemi një partner të fortë tek secili prej jush dhe shoqatës suaj në promovimin e asaj çfarë përfaqëson Shqipëria. Me të njëjtin apel, ju drejtua konsujve edhe sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme, Qiriako Qirko. Në emër të Ministrit të Jashtëm, Ditmir Bushati, do doja t'ju jepja mirë se ardhjen në Tiranë dhe t'ju uroj sukses të plot në takimin tuaj. Sigurisht kjo është një mundësi e mirë për gjithë ju, për të parë Shqipërinë, për shkëmbyer mendime për objektivat e këtij vendi që kërkon të bashkohet familjes europiane në Bruksel, në ndihmën e miqve tan, duke bërë detyrat e shtëpisë dhe me mbështetjen e konsujve të nderit. Shoqata e konsujve të nderit në Shqipëri u bë antare me të drejta të plota e Federatës Europiane të Konsujve në tetor të vitit të shkuar. Investigimi i radhës i televizionit Channel One ka nxjerrë në pa një tjetër që ka hije skandali sigurisht të nëlata medikamentesh dhe materiale mjekësore që
i dhe në të skaduar në afërsi të liçenit Bovillës, aty ku edhe e marim ujë në pishëm. Channel One në dosjen investigative ka hulumtuar për procesin azjesimit të mbetjeve farmaceutike. Gazetarët e Channel One kanë zbuluar vendin ku hidhen medikamentet dhe materialet mjekësore të skaduara. Zonat për rreth metropolit janë kthyer në vend grumbullimet e mbetjeve farmaceutike, duke ndikuar në ndotjen e burimeve ujore. Ministria Shëndetësisë luan ping-pong me skandalin e mbetjeve të rrezikshme farmaceutike, njësoj si me mbetjet spitalore. Agjencia Kombëtare e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore nuk ka dieni për procesin e trajtimit të mbetjeve farmaceutike. Nuk është në tagrin e Ministrisë Shëndetësisë dhe Agjencisë Kombëtare e Barnave licencimin këtyre kompanive. Bëhet pa Ministrisë Mjedisit, nuk kemi asnjë të dhënë, asnjë urim mbi këtë fakt. Inspektorati i Mjedisit nuk pranon të prononcohet, ndërsa ambientalistët lëshojnë alarmin se po kontaminohen tokat bujqësore. Në këtë zonë, në këtë vend, pikërisht u ka tonelata mbetjesh farmaceutike të përzgjera me mbetjet spitalore. Pran një lumi, duke menduar që ky i merr dhe i përcjell, dhe çfarë përcjell ky lum që vjen nga Bovilla, përcjell mbetjet e rrezikshme, pasaj kalojnë në tokat e Bugës. Do të flasim tani për një fenomen mjaft shqetësues, në fakt janë shumë prindër që hezitojnë të vaksinojnë fëmijët e tyre, po arsyet sepse na i zbulon Manjola Hasa që ndoqi një diskutim pikërisht për këtë çështje. Mirëmbrëma Manjola. Mirëmbrëma Patrik. Sot çunohet java europiane në fakt e vaksinimit dhe shërbeu si një sensibilizim për nisjet e jotë një fushate për vaksinimin. E them fushat sepse në përqindje jo pak, por një përqindje konsiderueshme të vegjëlve, duke pasur parasysh viruset në qarkullim apo patologji të ndryshme, 3% e të vegjëlve nuk vaksinohen. Dhe ndryshe nga sa pritej që të ishin fëmijët në situatë rruge apo grupet vulnerabël, autoritetet shëndetësore thanë që në fakt kjo kategori më së shumti janë fëmijët, familjeve intelektuale dhe nënat shtyjnë ose hezitojnë, pra nuk bëjnë vaksinimin e fëmijëve, sepse kanë frikë se një vaksin, duke referuar një rast konkret, se një vaksin mund të çonte, sidomos e frutit, mund të çonte deri në autizëm. Por autoritetet shëndetësore në vend e mohuan se mund të ketë një anomali të tillë. Ndërkohë që në 5 vitet e fundit në Shqipëri kanë hyrë vaksina të reja. Në total për një dekadë janë 5 vaksina të reja dhe sipas Ministrisë së Shëndetësisë dhe Institutit të Shëndetit Publik do tentohet të hyjnë në sistem edhe 2 vaksina të reja referuar viruseve, sidomos një vaksin që duhet ta bëjnë vajzat adoleshente përpara se të nisin aktivitetin e tyre seksual për parandalimin e sëmundjeve tumorale në qafën e mitrës. Ndjekim kronikën. 3% e fëmijëve nuk vaksinohen. Në këtë rast nuk janë vetëm fëmijët e grupeve vulnerabël, por nënat intelektuale që kanë frikë të vaksinojnë të vegjëlit. Autoritetet shëndetësore me shqetësim kanë vërejë që nënat të cilat janë edhe të mirë informuara nuk i bëjnë fëmijëve vaksinën e frutit, nga frika se mund të shkaktojë autizëm. Shefja e departamentit të sëmundjeve infektive në IŞP, Silva Bino, mohoi këtë anomali vaksine duke kërkuar që të sensibilizohen nënat për të bërë sipas protokollit vaksinimin e fëmijëve. Tirana dhe Durrësi janë qytetet kryesore ku një pjesë e prindërve intelektual mendojnë se duhet ta shtyjnë vaksinimin në lidhje me vaksinën e frutë rubeol parotitit. Duhet të theksoj që prindrit, një pjesë e mirë e tyre nuk është se nuk e bëjmë vaksinën, por e shtyjnë mbi kohën e përcaktuar nga programi kombëtar i vaksinimit. Unë mendoj se ky është një koncept i gabuar, për faktin se vaksinimi ndaj frutit nuk shkakton autizëm. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa e tha se 97% e popullatës mbulohet për vaksinim dhe se ky injektim qytetarëve nuk u kushton asgjë. Është falas. Qëllimi ynë është të afrojmë shërbime bazë cilësore si vaksinimi të gjithëve me qëllim që të mos kemi pabarazi në përhapjen e sëmundjeve infektive. Në vendin tonë, kjo mbulesë është mbi 97% për çdo vaksin të kalendarit kombëtar në çdo komunitet anëkënd territorit vendit. Vaksina është një produkt i përbërë nga një sasi shumë e vogël mikroorganizmash që mund të jenë viruse apo baktere të vrarë apo të dobësuar për të rritur imunitetin ton, duke prodhuar antitrupa që luftojnë sëmundjet. Në Shqipëri bëhen 11 vaksina në total, që nga java e parë jetës e deri në moshën 14 vjeçare. Për 10 vjet kanë hyrë në sistem 5 vaksina të reja, si pasojë patologjive apo viruseve të rinj,
që janë në qarkullim. Midis të tjerave, fëmijët bëjnë vaksin për hepatitet, frullthin, poliomielitin, difterin, etj. Administrimi dhe zinxhiri ftohës i vaksinimit bëhet nga Instituti i Shëndetit Publik dhe sipas këtij institucioni gjithë kjo procedurë është e garantuar. Në protokoll do të hyjnë edhe dy vaksina të reja, rotavirusi dhe HPV, vaksin që duhet të bëjnë vajzat në moshën 13 vjeçare përpara se të nisin aktivitetin seksual për të shmangur kancerin e qafës së mitrës. Së fundi do të flasim për atë që u konsiderua si rreziku për të prangosur Hashim Thaçi nëse shkonte në Beograd, nuk do ta ketë këtë rrezik, pasi nuk do të shkojë fare në Serbi, kjo sepse organizata që kishte ftuar ish-kryeministin, sot ministre jashtëm i Kosovës, ka tërhequr ftesën, bëhet fjalë për Këshillin Rinor për Arsim që ka njoftuar kështu vendimin për të mos e bërë çështje tashmë jo vetëm mes Kosovës së Serbisë, por ndoshta çështje ndërkombëtare, një arrestim të mundshëm të Hashim Thaçit.